Prva merka, koja je usvoj vladatër. Masa e partë të cilën e miratoi qeveria është sigurimi i dëmshpërblimit 100% për qytetarët nga rajonet e krizës nga dëmet e shkaktuara prej vërshimeve. Kjo do të thotë se qytetarët të prekur nga vërshime do të dëmshpërblehen tërësisht dhe se Komisioni për vlerësimin e dëmeve do të evidentoj dëmet dhe të njëjtit do të dëmshpërblehen në tërësi. Masa e dytë, Ministria e Shëndetësisë do të hapë një program të ri, i cili do të mbulon participimin për të gjitha shërbime mjekësore në të gjitha nivelet në rajonet e goditura. Dhe me këtë, të gjithë pacientët do të lirohen nga participimi për shërbime shëndetësore ndaj fondit të shëndetësisë deri në fund të vitit 2016.